Kryeministri serb Aleksandar Vučić ka deklaruar në një intervistë për një të përditshme gjermane që pavarësisht se shteti i ti tij nuk e njeh Kosovën, kjo nuk e ka penguar rajonin të ruajë stabilitetin. I pyetur nëse do të çonte në referendum ndryshimet kushtetuese për statusin e Kosovës, Vučić tha se populli serb nuk do ta pranonte kurrë një gjë të tillë, por sipas tij marrëdhëniet me Spalve nuk do të cënohen edhe për shkak për të përmirësimit të marrëdhënieve me Shqipërinë. Madje Vučić konfirmon se do të shkojë në Shqipëri për takimin e kthimit të kualifikueseve të Euro 2016 gjatë vizitës së tij në Bavari ku është takuar me kryeministrin e landit më të pasur gjerman dhe investitor të ndryshëm vendas, Vučić ka kërkuar më shumë mbështetje për Ballkanin, ndërsa ri theksoi edhe një herë se Serbia i mban syt nga Bashkimi Evropian dhe jo nga Rusia.